pamjet e Prishtinës, duke sjell çdo herë atmosferën nga kryeqyteti në këto orë të pasdites. Në kohën kur shumë qytetarë përfundojnë urarin e punës dhe vazhdojnë me aktivitetet e tyre të pasdites, duke shpresuar se shumica prej tyre do të pozicionohen para ekranit dhe do të shoqërohen me këtë edicion të emisionit ton. E di që shikuesit tashmë janë në numër të madh, duke u bazuar të gjitha komentet të cilat i sjellni vazhdimisht. Do të nisim me mysafirët e parë në studio. 22 prilli është dita e tokës, një ngjarje e cila filloi të shënohet më 1970 nga aktivisti paqësor amerikan John McConnell për të nderuar planetin ton dhe vet idenë e paqes në botë. Ndërsa me kalimin e kohës, kjo iniciativë është ndruar në luftën kundër ndryshimit të klimës, me që rast të bëhet thirrje vazhdueshme për kujdesin ndaj mjedisit dhe natyrës. Kështu, gjatë ditës së sotme u realizuan organizime të ndryshme për pastrimin e tokës. Njëjtë bëri edhe organizata Let's Do It Kosova, e cila mori iniciativën që me qytetar, artist, sportist, gazetar e shumë të tjerë ta pastrojnë lagjen Arbria duke bërë të marrë një pamje tjetër. Për më shumë, do të ftoj të ftuarit në studio për diskutuar rreth kësaj teme. Ti kishe mësove praktikën e të ecurit në studio. Të lutem. Që shte kjo vënes, Luan. A, ju përbolje, por... Në si e madhe, shu ta fajndirit shumë. Urdhroni ulluni dhe ratoni, për shëndetje. Okay. Fajndirit që irde. E kë është, veç pak që u tregoj shikuzve. Hajde kamera, ju lutem. A për e njëhne? Stegi më njësë. Të thonë, ka ke kavele. Se nga ka më një një anë, sa dhe që nga ka më që je bashkëmineve, e ja dhe ra ato. Êshtë interesant, te vani jama, hajte. Arë. Në falë, po me asë një kusht, nuk ja u lu veni. Lufta për karike. Tregom një fillimisht qysh ka lutë sot, sepse prej disponimit që e patët qysh prej koridorit, po më duke se gjithë shka ka shku shumë mirë. Mirë shumë, ke një super aktivitet. Vërtet me, nuk ka gjoma mirë se me po ftyrat të entuziasmuarat të cilat bëhen bashk për të kontribuar për një të mirë të përgjithshme. Pra ishte një numër i konsiderushem i vullnetarve të profesioneve të ndryshme, këngëtar, artist, humorist, gazetar, aktivist të ndryshem. Dhe kemi qëndruar dikon prapërsisht 2 orë ndoshta, mirë po kemi punuar dikon gjysmore, edhe pse kemi qenë përgatitur për shumë më shumë punë, por brenda 30 minutave e kemi bërë të pastër një zonë në qendër të qytetit Prishtinës, po thuajse. Shoqë të spysh kalçaj fytyra teksa po thuaj që e keni kry për 30 minuta. Qysh ka lut ju dhe qysh ishte për juve krejtë eksperiencë? Në fakt ishte normalisht pak e lodhshme, po tu e pas parasysh çfarë mesazhi kena përçuar te publiku, te popullit, te qytetarit. Ishte knatësi, kemi qenë ekip shumë e madhe, falënderit për gjithë aktorve, prezantuesve, gazetarë, gjithë kanë qenë pjesëmarrës, mendimin e tyre kemi kry shumë shpejt. Nuk kemi mësu ndoshta shpesh me pa fytyrat publike në aksionet të tilla, çka ju bën juve për me marrë pjesë? Zakonisht ata vinë me bë fotografi, po kësaj radhe nuk erdhen vetëm për fotografi, se e dham kesët të ndorë dhe fillun me pastru. Besoj njëjtë ka bo edhe asimi. Sigurisht ki pari. Ishte një aksion shumë i mirë, Luanin e përgëzoj për këto aksione, nuk është hera parë. Janë me qindra mija aksione që i kanë dërmarë në gjitha teritorit e Kosovës. E përgëzoj për këtë aksion, por mesajji sot ishte ma shumë, ishte një loj mesajji që t'ju thujmë njerëzve mos hudhni mbeturina, se me të vërtet për sy po ashtë keqë, po më ndaj. Edhe kështu që falimderit për gjithë kolegve tjerë që kanë qenë sot gazetare, ka pas artista, këngëtar, aktor, dhe kështu që besoj që do tjetë një mesajë shumë i mirë. Në ndërkohë jemi duke i parë edhe disa prej fotografive gjatë kohës sa juve që keni ndërmarë këtë aksion. Për mjane, unë e di që ju jeni goxhamati pjesëmarrëse në aktivitetet e tila. Qka e dalloj sot prej herave tjera? Vërtet është nderë dhe knasje madhe
të marrësh pjesë në aksionet të tila, si që ishte shënimi i ditës botërore të tokës sot të organizuar nga organizata Let's Do It Kosova, specifike e bën ajo atmosfera e bukur edhe marrja pjesë gjithë ftyrave publike në aksionin e pastrimit. Thuja kjo tani më të ne është bërë tradicionale edhe veçanta e saj është organizimi i punës mirëfillt edhe ngritja vetdijes tek njerëzit që mos të hudhin beturina vend edhe pa vend sepse toka është vendi ku ne jetojmë edhe duhet ta duam me gjithë zemër edhe me gjithë shpirt. Mendoj që është një shembull i mirë i gjithë tyre njerëzve, ftyrave publike që kanë marrë pjesë e donë Zoti që edhe në raste tjera t'i kemi në organizimet të cilat e organizon Luani për shkak se janë me të vërtetë është një atmosferë shumë e mirë. Për veçanës punës është edhe një motivim shumë i madh që mos mund dal asnjëherën se për me dashur mirën Kosovës duhet secili më mundu me dhën kontributin ton. Është e vërtetë që për atmosferë këta nuk bën më ndru. Se këta din më bë atmosferën. Luan tregom cili ishte qëllimi që më i mbledh fytyrat publike, ndoshta pse kësaj radhe shkovëm me fytyra publike. Definitivisht roli... Edhe u tregun hiq të kanjoza, të refuzuna, diçka? Absolutisht, asimi, genci... Pa të kam rulli, unë e u hirë kam qenu, ne? Po, që unë e marrë me majis, të manë, që të pasërim personën. Na të tjerët i kemi ndru pak garderoben, kështu që vetëm asimi për e mbanë, dhe kjo të regon zelin e madhë që është regu sot. Ftyrat publike, komuniteti artistëve, atyre të cilët janë shumë të dashur për publikun, mund të kenë shumë impact në shoqëri. Pra, këta kanë shumë ndjekës dhe shembulli i tyre mund të merret pastaj prej të tjerëve. Dhe dorën zamër nuk është që shumë herë kemi parë kontribute të tilla për mjedisin ku ne jetojmë. Nuk është që këj komunitet nuk ka bërë punë vullnetarën të kaluarën për aktivitetet të caktuara, mirë po mjedisi ka qenë disi i lonë onash. Kështu që ideja ka qenë dhe shpresoj që dhe të vazhdoj angazhimi tyre, sepse e di, jam mëse i bindur që këta mund bëjnë më shumë se ne. Ne jemi aktivist, ne kemi organizat, punojmë të shësa vite, mirë po impakti atyre të cilët kanë qindra mira ndjekës është shumë me i madhë se sa ndoshta dhe i vetë i joni. Kështu që kjo ishte ajo ideja kryesore, mirë po normalisht dhe të ndrojmë dishka, pasi që ato aktivitetet e zakonshme nga njëherë bëhen ndoshta pak edhe, s'po them të mërzitshme, po ndoshta e humbin pak motivin e njerëzve, dhe po për të regoj vesh një shambull, shumë njerëz nga kanë kontaktu dhe nga kanë shkru, pasi që kanë morë vesh që disa prej artistëve dhe tjenë aty. Ne fatkecish nuk kemi mujtë me i pranu të gjithë, për faktin e kushteve të pandemis, masave të cilat i kanë dërmarë qeveria Kosovës, i me detyruar ta kemë një numër të kufizuar, mirë po i sigurojmë të gjithë që kjo mënyrë do të vazhdoj, dhe me aksionin e arshëm që prestojmë në lecimin e masave, do të kemë edhe më shumë artist, do të kemë edhe më shumë aktivitet, e sigurisht që do të kemë edhe më shumë rezultat. Për shumë të adhesim, sa shpesh keni qenë pjesë e iniciativave të tila, apo kjo ka qenë hera e parë që e një bashku një organizate për pastrimin e tokës? Unë në fakt, pos që kam marrë pjesë e artiste, këtë organizim unë jam edhe punëtore e pastrimit, edhe këtë pastrimin në bëjmë gjithë dit, pastrojmë Kosovën gjithë dit, për neve nuk është interesant, po këtë dit është shumë e veçantë. Kemi edhe dëpuni ilegale që kryon me kërkesë të komunës Prishtinës që pastrojmë gjithë dit. Kështu që unë mënoj që jo vetëm na si artista, po gjithë qytetarë do të adoj Kosovën si shpinë e vetë, se na në shpinë mojmë pasër, jashtë si do në gjithë. Kjo është gjithë mund ankesa që e themi vazhdimisht. Qysh është e mundër shpinë me mbajtë, ka që pasër e me një herobori me e qenë, aso bori, jashtë a dyrëve të shtëpis me qenë të merë. Nuk e kemi kuptu asë në asë njerë, për shumë, qysh si pas te e gjeti këvet përgjithsesht ambientin edhe përgjithsesht gjendjen e tokës në Kosovë? Po në faktu, më nëjë se si gjdo vetë të papastërtit kryohën normalisht, po të pas përësysh me bo ma të shpeshta organizimet të ndryshme. Biles me Luanin kemi pas edhe kemi ndërmend me bo disa organizime edhe me fmi, se kultura fillon pri fmi. Manej. Mos e gjuj bërlogu nëse jam su me gjujt gjithmonë më këtë mosh nuk muna me mësu, shpesoj të bojmë edhe organizime me fmi se pri fmi mësohëm. Edhe kështu që
sidomos organizimet e tila bëjnë që fëmijët vendisohen edhe mandatorizojnë më shumë. A sim sa shpesh ke qenë pjesë e këtyre organizimeve? Nuk është hera parë, kam qenë edhe më herët pjesë e këtyre aktiviteteve. Si aktiviteteve të apostrojmë vendin, kam qenë edhe pjesë e aktiviteteve humanitare, kështu që i përgjigjem gjithherë këtyre ftesave me kënaqësi. Unë mendoj se puna e pastërtisë është përgjegjësi individuale. Po mendoj se cilit njeri. Edhe kështu duke u nisë për shembull nga hymja ku jetojmë, nga vendi ku jetojmë, dhe me thonë që mendoj që njerëzit pak duhet me qenë pak ma përgjegjshëm, për shkak se e dim që shumë smundje, shumë sene vinë nga mbeturinat. Edhe unë mendoj që çdo organizim, çdo vetësimi, çdo njeriut, faktikisht kishme qenë shumë i mirë, kishme qenë edhe veni për mu dok ma mirë, pastërtia ma mirë, gjithë shka ma mirë kishte me qenë. Vetëm për shamull, kur po dalin gërmi ose në për këto piknikët, në për venet piknikët, nuk e di pse për shamull shkojnë, e gjojnë shumë pasër edhe e lojnë shumë të ndyrë. Edhe ashtë jo përgjeshme, edhe jo, mendoj që nuk ashtë mirë kjo. Shku që nëse handi qka ose përdur di qka, çka do qoftë, pije ose diçka, e merri fut një kesë, merri me vete. Po, s'tash e kërkosh hajt. Kom dëgju shpesh edhe grupe të organizuara njerëzish që shkojnë dhe hecin në natyrë, edhe për mës me i bu keq trajnerët, ta të themi kthehu se ke harru diçka, t'ka ra diçka gjatë rrugës, sepse shpesh edhe hudhen beturina. Por Mjane, duke qenë pjesë e këtyre organizimeve për një kohë të gjatë, sa ke vrejt ndryshim dhe përmirësim në përgjithësi? Apo sepse kemi ndëgju shpesh tek sa thot Luani që ktheheni edhe në vendet e njëjta që keni pastru më herët, duhet me intervenu për të dytën e tretën herë. Gjithsesi, është vërtet e dhimbshme situata, se unë nga viti 2018 kam marrë pjesë në aksionet pastrimit dhe kam vetë organizuar me vajza, gra dhe nxënësa që kanë pasur dëshirë që t'ja dojnë të miren vendit, e për mi adash të miren vendit duhet mu vetë organizu edhe me ngrit vetdijen që me qenë përgjegjshëm gjithsesi. Është e dhimbshme sinqerisht situata që sa herë që kam pastruar në Obileq, në Fushë Kosovë, në qytete ndryshme të Kosovës, ndoshta nuk ka qenë gjendja thuaja se krejtësisht e njëjtë e pa pastërtis, mirë, po për një kohë shumë të shkurtër ka qenë shumë, ka pas mbeturina në gjitha anët ku ke pastru. Jo ndoshta në atë nivelin, ashtu si kurse që ka qenë në herën e parë, e këtu them edhe unë i bashkangjite mendimet kolegëve të mi që duhet të edukohen nxënësat e shkollës fillore dhe nxënësat e shkollës mesme, që mos të hidhin beturina vende dhe pa vende dhe t'jenë të përgjegjshëm, për shkak se toka në të cilin ne jetojmë është vendi pastërt edhe kemi përgjegjësi ndaj saj. Do thotë, duhet se cilin njeri ta ketë një lloj përgjegjësie që një mbeturin mos ta gjuaj vend e pa vend, sepse asaj duhen qindra vite që demolohet, prishet në atë kohë. Do thotë, e keqja e gjuajtjes mbeturinave, dikush e gjun, por dëmi ishte gjithve. Ky është ajo e keqja e madhe. E unë bas këti parimi, duke ditë që mbeturinat na bëjnë dam shumë madhë gjithve, nuk pritoj asë një heran me bë organizime, edhe vetë organizohen bashkë me vajza dhe gra, aty ku ma pengojnë synin edhe ma vrajnë synin. Duhet shumë punohet, jo një ditë, por çdo ditë vitit të flitet për këtë punë, të organizohen aksionen e për shkollat fillore të mesme, të qiten jo vetëm të mesin teori, të klëndët që mësohen, duhet mbahet ambienti pasër, duhet delet kjesën e bërlogut me dalje me ta knaqë synin, shpirtin edhe mendjen kur del në qëfar dhe ambienti, sepse Kosova është vend që ne jetojmë edhe duhet ta dumë me gjithë zemër. Këtu në fakt edhe ligjit duhet me mbizotru se në momentin që e fund një gjumë, se për mas ka din mërna dënu. Nuk ka shumë pak inspektor që mjerët në këtë punë. Në momenti që e din, jo vetëm shqiptari, për shdo njeri, që dënu o taj e ka frikë me gjujtë. Për shamën, pëse në Gjermania apo Zvicër, se dhe ati ka bërlogë, normalisht, po jo si të na. Ati kanë frikë në momenti që do me gjujtë, fotografojnë ose ku ta di unë e ki gjobat më dhaja. Kërë që pak edhe frika në banë, se këtu se kanë gajlën hajtë. Po, unë pikrështë edhe këtu deshta me undajtë, sepse fillimisht hyri ligjë në fuqi duke bërë që edhe të shpërndojnë disa gjoba në fillim të miratimit të këti ligjë. Qëfar ndodhi? Pse nuk po aplikohet? Pse njerës që hudhin beturina nuk po dënohen? Ata vetë gjujnë ligjët. Ne ka vitet, po bëhen 3 vite prej që ka hyrë në fuqi ai udhëzimi administrativ për ndëshkimet me gjoba mandatore që e bëjnë monitorimin e ti.
dhe është për tërë të keqë vërtit që janë qesharoke, kisha me thonë, gjobat cilat ju shqiptohen ndocëve. Nëse zgaboj për 2 muajt e fundit kanë qenë dikun 4-5 gjoba në tërë Kosovën që janë shpërndarë për ndotës. E në orën tjetër, si që tha dhe shota, për mos ka qindra gjoba ndiqë shqiptohen. Pra kur ka vullnet politik të zbatohet një ligj apo një uzim administrativ, atëra i zbatohet. Pra përderisa po shihet vullneti që xhobiten ata që nuk e vendosin maskat, atëherë kjo mund ndodh edhe për ndotësit. Por është definitivisht e vërtetë që mungon vullneti politik për të zbatuar këtë udhëzim administrativ. Sa mund të themi që deri tash ka bërë qeveria e Kosovës sa i përket një gjendje më të mirë të ambientit në Kosovë. Tani, nëse flasim për infrastrukturën ligjore, legislacioni është goxha i plotësuar. Pra ka ligje, ka strategji të caktuara të cilat i rregullojnë se cilat veprimtari në mjedis. Ka udhëzime administrative, ka rregullore komunale të cilat i përcaktojnë qartë qoftë gjobat, qoftë elementet tjera të kësaj fushë. Mirë, po kur vjen punat e zbatimi, atëherë këtu ka ngjese. Pra, për shembull, udhëzimi administrativ cilin ne e monitorojmë, ai e obligon policinë ta zbatojë dhe policia nuk e bën zbatimin e tij. Pra ne asnjëherë nuk dëgjojmë që policia e ka xhobit dikë se ka ndot mjedisin. Pra, nuk ka fillu zbatimi ti për jonës policis. Në onën tjetër kemi numër shumë të vogël të inspektorve. Pra, është një ose dy inspektor në tërë Prishtinë, për shambull. Dhe qëfar mund të bëjnë ata dy inspektor, cilin pun ta përcjellin më përpara. Kështu që definitivisht që duhet të rritet numër inspektorve, duhet policia të filloj urgjentisht, kisha me thonë, zbatimin e udhëzimit për ndëshkimet për ata të cilët ndotin, dhe tek atëherë ndoshta ne kemi me pa nisjen e një përmirësimi, sepse garancion nuk është as gjoba që situata ka mu përmirësu. Ne vëjitin edhe investime, ne vëjitet përmirësimi punës të ndërmarrëve cilat operojnë, rritja pagave të punëtorëve tyre, pra ka shumë investimit të cilat kërkohen, që atëherë ne të kemi shpresë që situata do të përmirësohet. Për shembull, lokacioni që ne sot e pastrum, është në lagjën Arbria, pra një lagjë shumë e mirë, me ndërtesa të mëdha aty, dhe në mes të asaj lagjës është kriju deponi bërllogu. Pra, është një mosveprim edhe i banorëve, aty është e pakuptueshme në fakt, se si kret ata banorë nuk organizohen. Dhe VIP që i gjej ato për balla. Po, pra, janë emra shumë të njohur të artit, cilët banojnë dhe punojnë aty. Dhe po them, nevojitet një bashkëveprim i të gjithëve. Dhe këtë bashkëveprim definitivisht që duhet institucionet ta nisin. Pra është qeveria, ajo e cila duhet ta merë hapin e parë. Megjithat, Shota, nëse bëjmë krahasime nga vitin në vetë, sa ka pas ndryshim në përmirësimin e gjendjes? Unë shpresoj që çdo vit është tu përmirësu, tu vendisu njerëz, tu bë aktivitete të ndryshme. Shpresoj që çdo vit të vendisohemi më shumë na si popull. Normalisht. Unë mendoj që është problemi të pasërtirë. Që kjo vendisu, ja, me majit korë. Problemi është të mbeturina, gjithsesi është problemi edhe të ndërtime, shumë i malë ndërtimet. Shamull edhe krijohet, plohën të marketet të mëdha, si po thot Luani, duhet të ketë shumë kujdes si të inspektoriati, për shembull, të marketet të mëdha i shoh vetëm i lën grumbull një frymë më madhe, një diçka veç pishkep sanet. Edhe kështu që për këtë punë, për gëzoj njëri më aktiv në Prishtinë, nëse ban ta përshëndes, është drejtori i inspektoriatit Adonis Tahiri. Definitivisht. Është që çdo ditë shënon gjoba. Edhe kështu që unë jetoj në rrugën C, edhe ti nuk i prej kamionov ndërtimit, s'ki ka jamon ka me es prej plonit, që dalin ato gomat përplot me lëqë, ta mamë për shprejnë kështu, edhe kur poterat lëqë, po bëmat plon, edhe kështu që i vetë mi mas shumë të aktiv prej besaj, Aluan pajtojnë dështa, i vetë mi mas shumë të aktiv për gjoba që Shqiptan është drejtori i inspektoriatit Adonis Tahiri. Edhe kështu që nëse këshim fillu që ashtu, se tash, normal tash, po kanë ma shumë kujdes, se për din që një gjobë përshkon derin 800 euro. Nëse këshim qenë edhe gjobat edhe për mu, edhe për shotën, edhe për gjithë neve, jo me atë shme mas lartë, po si kur në rajon që janë, si në shkup e ki për shamull nëse e hullë cigaren në rrugë, e ki për shamull 50 euro është dënimi, atër normal pak e shumë vjedisu edhe gjithë njëre e ligje normal e teksuar. Unë tash kanë fillu, Adelin më bëha për shamull në përhymje të banesave, e lojnë bërlogën para derës. Kom pa shpesh shotë, shumë interesant. Unë kudoj që e kom pa, unë kom kërsit në derën, dështë ta pak, unë ka metë edhe pri punës, gjdo di që e mërëna me këtë punë,
Ju kërsas në dirë, tham, ka pishtin e mrena. Imagino, para dirësve në banis nuk e mojnë, me lem për para, era aty katastrofë. Kështu që... Po shpresojmë shumë që vedia njerëzve të ngritet, aq më tepër kur shohin iniciativa të tilla dhe kur shohim në organizime të tilla. Besoj shumë që gjendja do të ndryshojë në vazhdim. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit. Sa do pak gjatë kësaj bisede besoj të ngritëm vedien e njerëzve. Pak të para banisës, ose për lëngun. Ja, s'më dojnë, ose të më shojnë mu jo. Ikë se shota. Falenderit edhe juve për ftesën dhe shpresoj që edhe ju të vazhdoni edhe më shumë emisionet cilat i trajtojnë këto tematika. Ishte që jeni shambull definitivisht, sepse shihet që televizioni e TV plotëherë i trajton problematikën e ndodhjes, por vazhdoni alo. Kemi alo nevojë. Sigurisht që po, falënderit shumë edhe njëherë. Do të cilim në vazhdim një story e cila është shumë interesante, ka në për personazh.